Ерди Коха. Ерди Коха të bisedojmë për ca dashurit e hershme, që vite tashme i kanë marrë në përshtjeda pasionesh, i kanë dëshente. I kanë këtërua largë, si që mitru e eza ka fenesh mër era gazetat e vjetra. Es në mbetët, dhe shtelën filxanin e ekspresit boshet e ikë, shpirtrisht të dërmuar e fizikisht të përgjumë, sepse tashma, dëri në kockë, nga ka trokitur vjeshta. Ka kulur të bindun si but, erdi koha. Ti themi natën e mirë djëdhit mi detë. E zoqve që nëzitojnë të gjenë fole e mugëtirave, të themi, se... Pasi u kalën të harlisën në qilë si kalë pa frejë, Zoti, përdonimi ka taksur njëriut në dimër mizorinë, që brëllësisë sot në përna. Pa mundur kërkun të gjenë një fole, erdi koha. Recetimi poetik nga autori Kolec Travojini.